Palmira, vin? Da. Fața? Urmăr. Unë jam Nagi Pjanuzi Plisi, bashkëorganizator i protestës së sotme. Ne që jemi sot këtu, pjesëmarrës në marshin protestues me rastin e vdekjes në rrethana të dyshimta të Rexhait Lerimit, në qelijet e burrëve të këtij vendi, nuk jemi ngritur për herë të parë, sigurisht jo edhe të fundit. Por t'i ja bërë të ditur për të satën herë opinionit vendës dhe ndërkombëtar se në këtë shtet vazhdon diskriminimi i hapur dhe padrejësit ndaj shqiptarëve të këtij vendi. Si mund të shpjegohet ndryshe kjo gjendje përderisa numri i shqiptarëve të dënuar padrejësisht është tepër i lartë? Edhe më i lartë është numri i të burgosëve që janë përfunduar tragjikisht në qelijet e burgjeve të këtij shteti, për të mbuluar gjurmët e dënimeve të padrejta, proceseve të montuara me motive politike, të porositura dhe të kurdisura nga qarqet shoviniste në pushtetin e këtij vendi, vetëm për të arsyetuar tezën e tyre shoviniste e raciste kundër shqiptarëve, një propagande promovuar shumë kohë më herët nga ideologjia çetnike sërbëmadhe, kinse shqiptarët janë element turbullues dhe armiqësor, kinse shqiptarët janë kundër ligjit dhe rendit kushtetues, me akuzat të shpifura si terroriste e fundamentalist, të cilët si pas logikës e pushtetit duhet të kontrolohen, të sundohen, të dënohen, pa edhe të terrorizohen, helmohen, vriten sa herë të kujtohet pushteti, për çka se këto vepra kriminale të organeve të pushtetit krihen në emër të ligjit dhe të demokracisë. Në vazhdim e këtyre aktiviteteve, akteve kriminale të pushtetit kundër shqiptarëve, është edhe vdekja në rrethana të dyshimta e vëllait ton, Rexhait Lerimit, që i bashkohet listës së pafund të vdekjes së shqiptarëve në burgjet e këtij vendi. Si mund të cilësohet ndryshe kjo vdekje, kur ajo ndodhi pak kohë më parë se të rishiftohet nga organet përkase rasti Alfa, një proces fund e krijim montuar sipas ekspertizës profesionale. Rasti i Rexhait Lerimit dhe raste tjera me fund tragjik, dënimet e rënda deri me burg të përjetshëm ose likuidim të burgosëve në përqelit e burgjeve, të cilësuara si procese të montuara kundër shqiptarëve të këtij vendi, nuk do të përfundoj këtu, siç nuk do të përfundojnë edhe protestat tona kundër këtyre përgjekjeve dhe terrorit të hapur kundër shqiptarëve, të cilët nuk mendojnë siç mendojnë oponentët e politikës aktuale të shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Me këtë rast, thirrjet tona drejtohen në radhë të parë institucioneve ndërkombëtare që të ndërmarrin masa për ndalimin e këtyre veprimeve të egra e barbare kundër banorëve shqiptar, liri dashës dhe paqësor, të ndërhin të autoritetet e këtij shteti për sigurimin dhe garantimin e të drejtave të lishme të shqiptarëve, për shqitimin dhe zgjidhjen e kërkesave të shqiptarëve vendës të heshtur me dhunë e terror nga organet e pushtetit. Që të drejtat etnike të shqiptarëve të garantohen me kushtetutë. Të mos praktikohen standarde të dyfishta, qoftë ekonomike, juridike ose financiare në dhomë të shqiptarëve, kundër të cilëve praktikohet e diskriminim ekonomik sistematik. Të rishikohen, rivlerësohen dhe rigjikohen të gjithë lëndët gjyqësore të proceduara nga gjykata dhe prokuroritë e korruptuara sipas çdo raporti vjetor të DASH, Komitetit të Helsinkit dhe institucioneve të tjera në botë dhe në vend, që merren me të drejtë të lirive të njerëzit me rastin Alfa, të Smilkovës dhe jo vetëm, që duhet i hetohen nga ndërkombëtarët parasysë në RMV, prokurori dhe gjykata që kanë ndikimin politik dhe kryesisht të zhitura në krim dhe korrupsion. Të gjitha vdekjet e dyshimta që kanë ndodhur në burgjet e Republikës së Maqedonisë Veriut, si rasti i Rexhait Lerimit, dhe jo vetëm të hetohen dhe të mbikëqyrën videot e kamerave të burgjeve, të vizitohen të gjithë burgjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe të merren masat të sigurisë dhe shëndetit e të burgosëre, me që burgjet e këtij vendi nuk i plotësojnë as kushtet më elementare për të burgosërit. Vendi ka sot më shumë nevojë për hapjen një biroje hetimi
dedicate speciale të mbikëqyrë nga faktori ndërkombëtar, për të sjellë vetin për të gjithë partitë politike, prokurorit dhe gjykatat e korruptuara në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm. Është koha e fundit që organet e pushtetit të këtij vendi, faktor politik dhe opinionit i gjerë, si edhe faktorit ndërkombëtar, t'i lexojnë dhe shqyrtojnë statistikat reale sa shqiptare kanë përfunduar jetën tragjikisht, duke e paguar me jetë këtë padrejtësi dhe diskriminim gjatë 3 dekadave të fundit, që i të kalon shumë fish krimet e regjimit fashist dhe të ish regjimit komunist Jugoslav në shtetin demokratik të Maqedonisë. Ju pjesë marës në mashin protestuos, që sot jeni me ne për të ngritur zëri kundër kësaj mërtaje në heshtje, qofshi të bekuar gjithmonë. Ju paqë dhe lavdi për të gjithë viktima deri sot në territorin shtetëror. Lidhi dhe drejtësi për të burgosurit e pafajshëm që vuan dënime dhe burgët e shteti përmes proceseve të mundtuara. Liri dhe barazi për popullin shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Edhe njëherë ju falenderoj për pjesëmarrjen e mediave, falenderit. Edhe pjesëmarrjes. Ne jemi të shirit organizativ. Falenderit. Gospodine, shtu barate pribove protest? Po do të për të ima më të gjithë. Da, do të staj vëllë, po do të tjetë që do të staj vëllë pres konferencija ove, samo u vëzutua që treba. A ke možë në Makedoninë? Može, može, samo posle koga që vlezim e tamo da dostajme dhe vrështonja që të da vam vërtetis. Vërrejt, vërrejt. Jo, jo, dhe duhet të dozunë. Ma falë. A të shku, kanë një vërtetis. Može? Može. Eve, da një praktë në shku varat e otovoj protest? Otovoj protest barame si të montirani procesisht shto se vo nese vo posle në vreme, të ku vo site tije slučaje što se montirani, znači politički montirani, barem pravda i pak da se dostavi do njih ili da se proces da se vrati na početok ili da vidimo preko međunarodna ta zajednica da vidimo što možemo preko njih da napravimo. Po dobro tamo. Nagip Jonuzi. Jedan od organizatorite na protestu. Može jas da... Бараме од меѓународната заедница, преку институциите на Европската Унија, да престанат македонските власти на најбрз начин со монтирање на овие процеси, убивајки и обвинувајки недолжни граѓани од албанска националност, преку тие така наречени трикови да се забрза процесот за влез во Европска Унија, не почитувајки ги начелата која ги дава Европска Унија преку нивните представници. Значи, и во времето на Милошевич имаше судство, имаше така наречена правда, но тој самиот заврши во трибуналот на Хаг, каде и почина. Значи, да не дојде до ескалација на ситуацијата, така да после Европската Унија да ги почувствува тие несакани последици. За кој случај барате мониторинг конкретно? За сите случаи кои се политички. Јас сум представник од случајот Монструм или Смилковско езеро. Господинот што го прочита, што ги прочита барањата е од случајот Алфа. Значи има повеќе. Значи треба да престанат еднаш и за секогаш и да бидеме мирни граѓани и да живееме онака колку што имаме и какви можности имаме во оваа држава. Македонија е вериот духет перфундимишт туике катире растеве на манир ќе тапор швејтој процесин ме анте трутјеве дуке врар njerëz të vet edhe duke fajsuar qytetar të pafajshëm të etnitetit shqiptar për të hy në mënyrë të përshpejtuar dhe për të krijuar kushte gjoja se është e rrezikuar nga nacionalizmi shqiptar dhe nga terroristët në thojza shqiptar. Pra u drejtohemi organeve të Bashkimit Evropian
që të vetëdisohen dhe të shohin. Do të shtoj këtë që nuk e thash në gjuhën Macedone, këtë mësë mirë të e ka ledzu shteti Bulgar i cili nuk u beson pushtetarve Macedonas, po kërkon garanca të forta dhe i ka ka për hunde sepse këto nuk kanë as qëndrim, as seriozitet, as nuk janë të drejtë. Faleminderit edhe juve. Po nuk ka, unë nuk kam shumë shka çfarë të shtoj, edhe pse jemi si familje e rastit Alfa ku kemi humb vllajin në burgjet e Maqedonisë. E dim gjithë këtu që janë pranishëm se në çfarë kushte kanë jetuar ata edhe sa pa drejtësi ju ka bërë atij. Ata që do me thonë nuk është vetëm se vllai jonë që ishte edhe humbi jetën në burgjet e Maqedonisë, ka në burgjet e Maqedonisë ka shumë njerëz pafajshëm, ku edhe politika, gjykatat e Maqedonisë, po une do të kisha thonë ma shumë se gjykatat është politika fajtore për gjithë të rastet montume, edhe politika definitivisht po tallet me shqiptarët apo me proceset e gjykatave, prandaj unë nuk kam çfarë të them më tepër, por pos sinqerisht i mallkoj këta politikan që vazhdimisht po tallen me popullin edhe me të burgosurit që janë, ku vazhdimisht po skenojnë raste, po montojnë edhe nuk po morin asnjë mas për ata, edhe vazhdimisht po mundohen të ta pastrojnë vetën se janë kapunojnë. Mirë, po unë do të kisha thonë se definitivisht ata nuk janë kapunojnë për zbardhjen e asnjë rast. Zotëri Jetulla, a ju kanë thënë diçka, domethënë partitë politike nëse kanë qenë për ngushëllimet e vllajit? Po, çfarë ju kanë premtuar konkretisht? Ka pas disa politikanë, edhe pse një pjesë e madhe mos tham, do shta nuk janë kanë edhe të mirë se ardhë. Për shkak se na 13 vite kemi kërku, 13, ma tepër se 13 vite. Kemi kërku drejtësi edhe vazhdimisht në kanë gënji, kështu të tham, thjesht në kanë gënji se do të zbardhët rasti edhe në fund rastin e pam se si u zbardhë. Ku edhe po vazhdojnë, edhe pse në atë rast ka ala tjirë që janë të montu, do të thotë, edhe pas vdekjes ata po talën me vendimet e gjykatave. Që kur e shohim se Maqedont, do të thotë kërkesat e atij në pranohen edhe ndoshta për 3 ditë bien vendime, kurse ne 13 vjet kërkojmë drejtësi edhe asë si drejtësia të vjen në binar. Kohën kur ka nalë juve me ju premtu zgjidhje, atëherë kanë mujtë me ndërhyjë gjysorë, se tash po thonjë se nuk mundën me ndërhyjë se është pushteti ndryshëm. Po, sigurisht, unë e përcjella dhe pramë në rruga drejtë që ishte zavendës ministri, edhe unë do të kisha thonë se sinqerisht aja është gënjeshtër. Kur na e dim se politika regullisht e ka dirigu gjykatën. Nuk ka këtu asnjë fetë dishimi se gjykatësit kanë morë vendime vetë. Jo, vendimet edhe burgosjet edhe dënimet e me burgë përjetëshëm janë morë definitivisht nga partitë politike në pushtet. La ju më ka ndru jetë, pa do të kishte vlerë për juve nëse më në fund shokët e ti e dëshmojnë pafajsinë dhe njën edhe dëshmojnë pafajsia vlajt ju. Po, pa dishim se ne nuk jemi në mbështetje vetë të vllajt tonë. Jemi se në mbështetje edhe gjithë burgosërve tjerë që janë të pafajshëm. Mos flasim për rastin Alfa e dim se ka me qindra dëshmi se janë të pafajshëm. Edhe një të fundit nëse më lejani. Ma shumë pat njerëz në vërrimin e vllajt tuaj se sot në protestë. Një mesazh për ata që e kanë po videot në rrjetet sociale dhe në për media dhe sot s'kanë dalën këtu me kërku drejtësi. Sigurisht se unë i falemderoj gjithë ata që kanë ardhur edhe për ngushëllime, po edhe tash këto që janë prezent. Mirë, po prezenca këtu, unë do të kisha thonë, është një frikë edhe
e njerëzve për shkak se pushteti vazhdimisht i ka shtip edhe i ka ju ka bë presione edhe njerëz nuk guzojnë të dalin edhe të morin pjesë në për protesta. E dim se kanë eskalu situatat çështë në për protesta dhe nuk kanë asnjë. Mirë po, unë edhe njëri falemderoj gjithë mediat, gazetarët që kanë ardhë në këtë vend, e falemderoj gjithë ata që kanë marrë pjesë në protestë, edhe shohim protestën e radhës, do të shohim se si do të... Detyrë e gazetarëve është edhe t'ju bëjnë pyetje politikanëve përse vazhdimisht vetëm qytetarët shqiptarë mbahen të burgosur në për paraburgime mizore, përse Maqedonat lirohen edhe pse janë në paraburgim shtëpijak, thot përfundoi paraburgimi shtëpijak për Dragi Rashkovskin, për Trajko Veljanovskin, edhe për të gjithë Maqedonët. Keni ndëgjuar kohëve të fundit që është liruar ndonjë shqiptar? A e keni pa, a e keni ndëgju, a si është puna? Pra detyre juve, ju angazhojmë juve se ne nuk kemi mundësias, nuk kemi të holla të paguim, nuk kemi shtëpi luksoze që ti deponojmë si garanci për t'i liruar vllaznit ton prej paraburgimi. Po ato as nuk i trajtojnë në mënyrë humane, po të kishte qenë i trajtuar Rexhaili në mënyrë të drejtë dhe humane, së paku nëse Zoti e ka caktuar të vdiste, do vdiste në kushte normale në spital apo dikon tjetër, por jo. Këto qëllimisht i bëjnë për të na shtypur neve dhe përmes neve dojnë ti arrin aspiratat politike. Pushtetarët Maqedon për fat të keq me pataricat shqiptare në politikë. Kjo është.